Mirë, do ndalim me një guid të cilin e ka prezentuar dhe Zoti Veliaj, sa i përket guides studentore. Do jetë një guid e cila sigurisht do të ndihmojë gjithë studentët të cilët do vinë në Tiranë, por përpara se të ndjekim dhe të zhvillim pak bisedën me të ftuarit tan. Këtu ndjekim fillimisht një kronikë të shkurtër se çfarë ka thënë Zoti Erjon Veliaj, dhe më pas rikthehemi këtu për të dhënë pak më shumë detaje dhe për të prezantuar panelin që kemi për këtë temë. Të rinjtë që studiojnë në Tiranë do të pajisen me një guide e cila do t'u shërbejë për t'u njohur më mirë me kryeqytetin dhe për t'u integruar më lehtë në jetën e re studentore. Guida studentore 2023 u prezentua në praninë të kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili theksoi se karta e studentit do të zgjerojë gamën e shërbimeve, si për ata që studiojnë në universitetet publike edhe për ata të rinj që zgjedhin institucionet private të arsimit të lartë. Karta e studentit sot me agjencinë tonë të rinisë ka rreth 1600 shërbime, duam që të vazhdojnë të shtohen. Çdo kursim që mund të bëjmë me kartën është ideal, por kursimi më i madh është fakti që aboneja është falas për të gjithë studentët e qytetit Tiranës që marrin kartën e studentit dhe në këmbim marrin udhimin falas për gjithë kohën që janë student. Kjo është diçka që do vazhdojmë të ofrojmë edhe këtë vit, që ne do të vazhdojmë të paguajmë 50% të kostos në qytetin studenti apo në konviktet studentore. Guida studentore 2023 synon të ofrojë informacione të rëndësishme, këshilla praktike dhe udhëzime për jetën studentore në Tiranë. Mirë, u fol për guidën studentore, e cila do jetë një ndihmë për gjithë studentët e cilët do vinë edhe nga qytete të ndryshme të Shqipërisë për të studiuar në Tiranë, por gjithashtu foli edhe për kartën e studentit, për cilën kemi diskutuar edhe pak më përpara, ku kemi folur për shërbimet që ofron, por sigurisht nga ana tjetër kemi edhe studentë të cilët kërkojnë pak më shumë gjëra që të bashkojnë kësaj karte studentore. Nuk do zgjatemi më tej, por ta flasim me të ftuarit tanë, që kemi përfaqësues të dyja palëve, kemi edhe studentët, por gjithashtu edhe përfaqësues nga Bashkia e Tiranës. Kemi kënaqësinë të kemi në studio Paula Dema, e cila është eksperte te drejtoria e rinisë Bashkia e Tiranës. Mirëmëngjes Paula. Kemi gjithashtu në studio Grisimela Sule, studente Fakultetit të Shkencave Sociale, dhe Megi Stambullxhiu, po ashtu studente Fakultetit të Shkencave Sociale, por deg tjetër, po shkenca politike dhe sociologji kemi vajzat. Mirëmëngjes Megi. Mirëmëngjeset. Mirë, ta nisim fillimisht me ty Paula, na bësh një tur, një orientim se çfarë është kjo guidë studentore dhe çfarë do ketë shtesë karta e studentit për këtë vit. Guida studentore është një hapësirë për gjithë studentët e rinj që vinë në Tiranë për të pasur një orientim sa më të mirë të bizneseve apo hapësirave në Tiranë, siç ka lidhje me muzet, hapësira trinore, linjat e autobusave, pra për të pasur një orientim më të mirë për jetën e ty, për fillimin e jetës së tyre studentore në Tiranë. Gjithashtu ne kemi krijuar edhe një platformë online për të cilën studentët mund të futen dhe të kenë gjitha këto subjekte, po them, apo orientime të listuara për të pasur një orientim sa më të mirë. Përveç kësaj, ata mund të regjistrohen për të shkruar apo për të dhënë opinionin lidhje me jetën e tyre studentore. Mund të kenë një listë aktiviteteve që ne do e listojmë muaj për muaj, çfarë aktivitete do të ketë Bashkia e Tiranës që kanë lidhje me të rinjtë. Gjithashtu mund dhe të aplikojnë për të qenë pjesë si vullnetar ose pse jo si pjesë organizative e eventeve që ne krijojmë për të rinjtë. Ku do gjendet kjo guidë studentore? Do të jetë një form libri, do jetë online? Do jetë online. Ne jemi duke punuar guidën studentore momentalisht. Kemi dhe një faqe Instagrami cila të orienton se ku të shkosh, domethënë kemi linkun e aplikim, të linkun e webit. Do jenë gjitha të listuara online, pra do jetë si një platformë virtuale, po them për gjithë studentët që ta aksesojnë dhe sa më lehtëshëm dhe në çfarë do i momenti që mund të kenë nevojë për ta aksesuar. Po se përket kartës së studentit, para se të pyes edhe dy studentët që kemi në studio, çfarë do ketë të reja risi në këtë vit akademik në kartën e studentit? Të reja ka çdo muaj, ne fusim çdo muaj të reja në bazë të kërkesave të studentëve. Pra karta e studentit përfshin abonet e Tiranës, që është një nga gjërat më të rëndësishme për çështjen e lëvizjes të studentëve. Një nga gjërat më kryesore. Që vazhdon të jetë falas? Vazhdon të jetë falas për të gjithë. Një nga gjërat më kryesore është subvencionimi që Bashkia e Tiranës bën për konviktet. Pra, rritjen e çmimit që konviktet kanë pasur kohët e fundit e mbulon në Bashkia e Tiranës. Edhe kjo është nga pikat më kryesore për studentët. Tani të pyesim të dy vajzat, tani si me Grisimelën. Për të kuptuar pak, Paula. Një student i cili aktualisht është duke studiuar, si e merr kartën e studentit? E merë nga shkolla e vetë, pra shkon të zyrat e shërbimit të shkollës së vetë dhe e merë aty, pra ja ofrojnë ata, qoftë shtetërore apo qoftë private. Më pas me këtë kartë, paraqitet në pikat
e shitje sa aboneve në këtë rast e merë abonem falas, është ka gjithjesht. Okay. Pra vajzat duhet që të aplikojnë tek universiteti, po. Aty ku janë duke studiuar, dhe më pas marrjes së kartës mund që të ndjekin procedurat. Po. Është vetëm aboneja e studentit, vetëm aboneja, apo ka edhe, pra, cilat udhëtime të tjera janë falas? Vetëm aboneja e Tiranës, më thënë e autobusit. E autobusit, oke, dakord. Aty pasaj të këfasha mund të gjenjë se ku mundet që të shkojnë me kartën e studentit dhe të përfitojnë? Po, gjitha shërbimet. Janë gjithë listuar gjithë subjektet që mund të përfitojnë ulja apo mund të përfitojnë shërbime falas. Dhe mund t'i shofin te fasha e webit. Oke, që është? Cilat fasha e webit? www.guidestudentore.al. Oke. Mirë, ndalim të këvajzat, keni aplikuar për kartën e studentit? Duhet që se unë jam studente prej 3 vitesh, po bëhet gati 3 vite që e kam kartën e studentit, dhe më të që momenti që e kam ardhur në vitë parë në fakultet, e kam marrë kartën e studentit. Në fakt e kam ndjekur këtë guidën studentore, i kam ndjekur disa kronika përsa i përket guidës studentore, edhe me anë të guidës kanë kuptuar që është një farë njohje që i bëhet studentëve që vinë për herë të parë në Tiranë, por edhe për studentët që kanë vite që jetojnë në Tiranë, me qytetin e Tiranës, me problematikat, me të njohësh për atë të socializohesh në një farë mënyre. Qartë, qartë. Dy pika kam unë një farë vrejtje, jo vetëm unë si person, po absolutishtë, ti ke shënuar. Studentët i kanë këto dy pika si një farë vrejtje. E para gjë është që kam gjuar të kronikat, ka qënë karta e studentit. E vërtet, karta e studentit është e pajisur me 1600 shërbime, ndjes. Po, nga këto 1600 shërbime, vetëm njëri është në dobit studentve, është aboneja studentit. Edhe ajo vetë ka disa problematika, me thënë drejtën. Pse, çfarë problematika është? Në bas të një monitorimi që ne jemi duke bërë të pikat ku janë duke u shpëndarë abonet e studentit, kemi vëndëri një rast të madhe studentësh. Kjo besoj që vjen për shkak se janë të pakta numri i pikave që shpërndarët aboneja. Dhe më thënë, një, po e them, një farë këshile për bashkinë është që të rrisim më shumë numrat e pikave ku shpërndahen abonet e studentit. Po abonet, janë të mjaftushme, pra, pavarësisht se ti pret në radhë, e merë abonet? Atëherë, dhe një tjetër problematik që kemi vëndëri, është dhe aboneja që kur, diri më tani, nuk ka qenë mjaftueshme për gjithë studentët. Në fakt, dje po kaloja nga rruga Elbasanit, edhe vura re që pika ku shpërndahen në abonet e rruga Elbasanit ishte e mbyllur, nuk e kuptoj arsyen se ende nuk ka mbaruar procedura që shpërndahen në abonet, edhe kjo gjëja qonë që çdo student që jeton apo studion pranë zonës e rrugës e Elbasanit, detyrohet dhe të shkoj tek një pik tjetër që përgjithësisht... Kur shpërndahen abonet, se dishte data 31? Kur njësë shpërndarja abonet, e fund muaj, besoj? Fund muaj, po, dhe ndoshta një ose dy dit nga muaj i ri. Aktuar, pra, zja disa dit, si procedurë. Po që duke që se rrugat e Elbasanit, pikat e rruga Elbasanit ishte mbyllur, të gjithë studentët detyrohen që të shkojnë tek pikat e tjera, por gjithësisht ajo që ato dy pika që janë në qendër. Po, ti e ke marrë abonet? Ende jo. Ende jo nuk e ke marrë abonet? Po pse? Sepse ka pas shumë radhe dhe nuk më ka dalur as radha, po as koha që të mundesh atë. Në më thënë, duke që se ka shumë radhe shtyhet. A ka një student që ti nje që nuk e ka marrë do të abonet? Po, në fakt kam një dy miqë të mi që ende po presin në radhë për të marrë abonet, kështu që të shojnë kur të marrë radhe. Si dhe ditë që presin në radhë? Sepse tani, përpre, sa pritet në radhë? Radha nuk më baron kur, në më thënë, ti në çdo orar që të shkosh ke një rast të gjatë, shumë të gjatë studentësh, edhe kjo gjë ndodh në çdo pikë, jo vetëm në qendër apo nuk e di tek spitalet, po them këto dy pika që. Kjo ishte kërkesa e parë që ke, më shumë stacione pika për të shpërndarë aboneja. Paula po pashje po mbante shënim, ora më shënime të tjera. Ata marrim edhe kritikën e dytë nga Gresimela, ndërsa kritika ime e dytë, në fakt doj është për sa i përket ende të parës se nuk e mbarova. Është edhe që karta e studentit, se unë dëgjova që kryetari i bashkisë na tha që do të shtohen shërbime të reja, ne më zorë për i presim të shërbime të reja, po shpresoj që t'jen shërbime të reja që i vinë vërtet në dobi studentve. Shpresoj që t'jen shërbime të reja duke, dhe më thënë, mensat. Për shumbull, mirë, dakord, por qëfar do doja? Shumë mirë. Mensat, falas, dhe më thënë, studentët që jetojnë në konvikte, duhet kënë mensa falas, biblioteka, dhe më thënë, në moment që ti futesh në biblioteka, ti nuk, pavarësi se je pa isur me një kartë studenti, nuk të vinë shërbime, si për shumë ullje, apo edhe falas, pse jo.
Një tjetër pik do ishte në për këto stacionet e internetit. Këto... Biblioteka apo librari? Edhe bibliotekat, po edhe librari. Dhe se zakonisht bibliotekat duhet jenë janë falas, prende? Po që ka dhe biblioteka që ti duhet paguash një farë kostoje të vogël, okay. Nuk është një kostoje madhe, po që për studentët shumë herë më lehtë dhe shumë herë më logjikshme do ishte që ta pra, ulje për falas. Libra, tjetër, akses? Mensa, gjithashtu? Mensa studentore... Ne nuk kemi mesa studentore. Dhe më thënë, Tirana nuk ka mesa studentore. Mm-hmm. Qytet studenti është i pajisur me aq shumë mesa dhe fast food-e, po të gjitha janë private. Mm-hmm. Dhe më thënë, një studenti duhet mm-hmm. harxhoj diku ke 10.000 lekë të vjetra në muaj, mm-hmm. më falë, në ditë, për, pa, një, pa. Për, të, për 2 ose 3 vakte po, në mesa. Po ato janë me ulje? Pra janë jo, te shërbimet jo. Ato që janë afër konvikteve? Jo. Jo. To janë shërbime të dobishme, nuk besoj se një student ka nevoj për ullje në për lavaje apo në për salone bukurie. Nuk, mendoj që nuk janë me në interes të studentve këtë shërbime. Ok, ndoshta dhe janë në interes të studentve, por që ka gjëra akoma më të rëndësishme se sa këto 2 apo 3 shërbime. Mirë. Megi, ti besoj e ke parë pak Guidën studentore, apo jo? E ke studiuar? E kam ndjekur madje që nga fillimi i universitetit kam ndjekur me shumë kujdes edhe gjithë ato pika që shtonin her pas here tek karta e studentit. Mm-hmm. Megjithatë unë do përfaqësoja mendimin e Paulës që ajo karta e studentit mund të ketë 2 deri në 5 shërbime që realisht nevojiten çdo studenti çdo ditë jetesës në Tiranë. Mm-hmm. E para është aboneja, megjithëse dha aboneja ka ato problematikat e veta. Gati 25-30% e studentëve pajisin me abonen studentore. Mm-hmm. Unë personalisht nuk e kam arrente, kam pritur 3 ditë në radhë, po problemi ishte në momentin që unë lija punën në orën 6 pas dite, sistemi aboneve mbyllej dhe nuk mund të shpërndanim më abonen. Dhe kjo pjesa orarit është pak problem sepse ka studentë që janë dhe në shkollë dhe një punë kohësisht dhe nuk e kanë çdo orar të lirë të ditës për t'ikur dhe për të tërhequr abonen. Okay. Edhe pjesa e mesave dhe bibliotekave do ishte goxha e nevojshme. Mm-hmm. Për mendimin tim, paktën në regjistrimin në bibliotekat bëhet vetëm me kartë studenti pa patur nevojën e 100 procedurave po letrave që thjesht do mbahen aty ndosje. Mm-hmm. Momentin që një student i shpajisur me kartën e studentit do ishte për mendimin tim e mjaftueshme që të ketë akses të 100% në për biblioteka apo librari. A, pra ti thua që me kartën e studentit mos të keni nevojë që të merrni abonen? Kjo është pak a shumë ideja jote? Për të mos marrë abone dhe pjesën e kartelave të bibliotekave që shpërndahen me numrat personal të gjithë secilit. Se do dorëzoni okay. disa dokumente për tu antarësuar. Këtë thotë që të shmangin gjitha këto dokumente dhe të mjaftoj vetëm karta e studentit për të hyrë në bibliotekë. Apo jo, okay. kjo ishte logjika. Tjetër? Po. Të paktën me çka mbaru në Europë, kjo është pjesa më funksionale e kartave që pajisen gjithë studentët në për fakultete apo universitete private. Mm-hmm. Tërheqin një kartë nga universiteti mm-hmm. dhe më atë mund të aksesojnë të gjitha metrot, shërbimet publike, biblioteka, librari e tjere tjere. Po, tjetër... Dhe pjesa e mesave dhe ishte goxha e nevojshme jo vetëm për ata që jetojnë në për konvikte, po dhe për ne pjesën e studentëve tjerë po themi që jetojnë në për shtëpia me qira. Sepse mm-hmm. shpenzimet janë realisht me ramenca. Ti mendojnë që duhet jepet dhe ushimi falas? Falas jo, por të paktën, si që është bërë dhe një projekt në Kosovë që me 5 euro në ditë, studentët mu marrin 2 deri në 3 vakte që ti hanë pranë konvikteve ose pranë universitetit. A qartë, pra të ketë një çmim i cili tjetë i pranushëm, ku ti të mund të marrësh disa vakte. Çmimi mesatar ishte i përballueshëm nga gjithë studentët apo nga gjithë familjet që kanë student në Tiranë. Mm-hmm. Dhe tjetë një farë çmimi i përballueshëm nga gjithë familje për ti në mënyrë që gjithë studentët pajisen edhe me një vakt ushqimor 2 të paktën. Mm-hmm. Brenda një koste përballueshme, sepse nuk po themi pa pagesë fare pastaj. Çfarë kishit të tjera përfitime në kartën tuaj studentore? Me që kam parë, unë janë disa dyqane që realisht studentve nuk i bie rruga t'i shohi nga xhamat, jo më të hyjë dhe të bëj blerje super luksoze në ato dyqane apo butiqe. Si që përmendit e vajza, janë dhe disa salone bukurie që ofrojnë ullje me kartën e studentit. Mm-hmm. Ok, janë diçka domosdoshme pak të për vajzat, po që janë diçka që kalojnë në plan dytësor, kur vjen fjala për studimet dhe për shkollimin. Ok, mirë, dakord, ja ta diskutojmë edhe me Paulën. Unë i mora shënim gjitha pika dhe ankesat. Fillimisht, rritja e pikave të shitjes, me sa po shof është një nga pikat më të domosdoshme të studentve për të marrë abonen në këtë fashë kohore që ato jepen. Përsa i përket shërbimeve që janë mensat, normalisht ne kemi vetëm shërbime private, pra kemi vetëm subjekte private. Në informacionin tim ne nuk kemi në një mensë shtetërore, po them. Mm-hmm. Nuk e di sa e realizueshme mund të jetë, sepse normalisht ai supozohet që këto të jenë biznese private kryesisht. Mm-hmm.
por shë mbetet për ta transmituar në drejtorin tonë dhe në ta shofim si opcion, pse jo. Ja, dhe tjetë qiet mos është i realizushëm. Qofse kërkesa është kaq e madhe, pa tjetër shë. E keni menduar ju përpara se të vinit një përfundim për kartën studentore? E kishit menduar pjesën e mensës? Pa tjetër një mendojmë gjitha, pastaj shofim dhe hapsirën e mundësis, fillimisht ne përpishemi të fusim gjitha bizneset që është pak më e lehtë për të aksesuar dhe për të futur, sepse për të kryuar një biznes të ri është pak... Pse për shembull një biznes cili, për ta kuptuar pak, cili është përfitimi që një biznes bën një ulje për, dhe më thëmë kur, në këto biseta që keni patur ju me bizneset, se vajzat për shembull thonë që kanë qenë biznese të cilat janë biznese të shtrenjta. Jo gjitha, një pjesë e tyre mund të jenë pak më të shtrenjta, në qoftë se mund ta quaj. Pjesa tjetër e bizneseve janë shërbime të përditshme, siç mund të jetë siç sa goca, një parukeri, një dyqan, rrobash. Të gjitha këto biznese kanë interes po e quaj, për pos faktit që janë në shërbim të studentëve. Jo, që bëjnë një bashkëpunim, Një bashkëpunim është njofja sa më e gjerë e tyre nga ana e studentëve, po si edhe një lloj shërbimi, sepse jo të gjitha bizneset futen, pra jo të gjitha bizneset. Pra kanë interes për klientelën, thua? Përveç kësaj, është edhe një lloj bashkëpunimi në interes të studentëve, jo interes vetjak, dua të them. Ndërkohë, të të pyes pak, kur zgjidhet një biznes, zgjidhet nga ju apo është kërkesa e bizneseve për të përfshirë te karta e studentëve? Janë të dyja palët. Pra ka biznese të cilat i kërkojmë ne, ka biznese të cilat kërkojmë vetë futen në kartën studentore. Pastaj ne i përzgjedhim. Keni bër forum apo mbledhje me student për t'ju treguar se cilat janë kërkesat e tyre dhe për të parë dhe ju pastaj kërkesë ofertën. Pra se mund keni shumë oferta nga biznese të ndryshme dhe për të rekorduar edhe kërkesën e studentëve dhe për të zgjedhur atë emërusin e përbashkët. Duke qenë se ne jemi drejtoria rinis, ne jemi gjithkohës në kontakt me studentët, me gjimnazistët, me gjimnazistët që sapo mbarojnë gjimnazin dhe duan të futen në shkolla, kështu që ne jemi në kontakt të vazhdueshëm, biseda të vazhdueshme me ta. Ne i dimë gjitha nevojat që kanë ata praktikisht. Pastaj hap pas hapi, duke i fut pak nga pak gjitha nevojat e tyre. Po për shembull ndonjë mens private ka ngjall interes? Me thënë të drejtën kjo, do të thonë sot është hera e parë që dëgjoj nga studentët që ne kemi pas takime, nuk na e kanë kërkuar më përpara. Po që gjithsesi, ne siç thash, të bëjmë studentore. Se keni takuar Gresimelën ju vonë. Gresimelën do t'japim numrin e Paulës që të jetë të jesh në çdo takim për ankesat e tua, bashkët dhe megjet. Takime me përfaqësues të bashkisë edhe këtë shqetësim e kemi ngritur edhe më parë, çuditshme si nuk ka shkuar në vesh të bashkisë kjo gjë. Nuk e di. Po mirë, s'ka problem, ja ku jemi mediatikisht edhe u krijua hapësira. Gjithsesi, siç po thoja, ne do kemi dhe kujdesin studentore online, pra studentët mund të shkruajnë dhe të kërkojnë çfarë do lloj gjëje që kanë lidhje me jetën e tyre studentore. Po jo çdo gjë do realizohet, se për t'i kërkuar, ja po i bëjnë edhe publikisht kërkesat. Pa nga pak, qëllimi jon është ta realizojmë në mënyrën më të mirë të mundshme që të gjitha shërbimet të vinë në mënyrën më të mirë dhe më të lehtë të mundshme te studentët. Pra ky është qëllimi jon, ky është qëllimi i krijimit të kartës studentore. Pastaj mbetet për të parë gjitha kërkesat. Po për studentët të cilët normalisht lëvizin nga një qytet në qytet tjetër, mund të kthehen në qytetet respektive, për transportin interurban, është menduar diçka? Të them të drejtën, kjo nuk është një informacion që e kam, pra unë merrem vetëm me studentët që kanë lidhje dhe studiojnë Tiranë, pra nuk e di më çfarë. Jo, flas, po për shkakun, marr rastin, nëse Grisimela është nga Fieri dhe vjen për të studiuar në Tiranë. Dhe do t'i duhet normalisht që të kthehet, ndoshta në fundjavë të kthehet e familjarët. Pra, ka ndonjë ulje me kartën e studentit për transportin? Po, përgjithsisht, në informacionin tim, transporti që lidh qytetet është privat, nuk di që të ketë transport publik që lidh qytetet. Mund të jetë kjo për shkakun një pikë për të diskutuar? Po, mund të jetë. Ndoshta si takon qarkut të Tiranës, edhe bashkisë përkatëse. Marrveshje bizneset bashkive. Bashkëpunimi me biznese do të thotë do ishte më e arritshme, duke qenë se janë subjekte private dhe janë shtetërore. Megji ndonjë shqetësim tjetër? Jo, unë faktikisht do bëja vetëm një kompliment, le të themi një tip motivimi për pjesën e drejtorisë bashkisë, për pjesën e review-ve, le të themi apo komenteve që studentët më bëjnë gjatë gjithkohës te ky webi që do hapet me, në lidhje me Guidën. Mendoj se është diçka e mirë pasi mund të përdoret her pas tjerë dhe si kundër argument ose një par prove që shikoj se ne kemi kërkuar diçka të caktuar por nuk na është plotësuar ende. Dhe besoj se është diçka e mirë për ta përdorur her pas here si formë për të shpalosur gjithë ato shqetësimet. Pra ti thua që ato shqetësime do jenë publike nëse ti e shkruan një shqetësim del publikisht në faqe?
Me sa kuptova, besoj se kjo do jetë ideja. Do të thënë çdo koment do jetë publik dhe çdo kush mund ta shohë ose ti shtoj diçka tjetër. Do jetë anonime apo do emër mbiemër kartë identiteti? Kjo do jetë në preferencë të studentit. Kjo është kish ata mund të shkruajnë vetëm ankesa, po mund të shkruajnë edhe qëndrime të tyre në lidhje me jetën e tyre rinore. Pra kërkesa, kërkesa aktivitetesh, qëndrime për një temë të caktuar rinore, pra do jetë e lirë, do jetë një hapësirë e lirë komentesh. Tërse kur del? Kur hapim së shpejti. Ne jemi blogu gjashtë gjaj hapur, por ne jemi duke punuar që të jetë. Po pra, blogu kjo hapësirë ku mund të ndërveprojmë. Unë në fakt po e klikoja pak faqe, ndërkohë që ti po na shkruaj, është guidastudentore.com. Pikal, ok, pas kam hapër guid tjetër, pra më sa duket pas ka disa guida studentore. Guida studentore... Pikal, po e klikoj edhe unë për shpejt e shpejt. Për të kuptuar, vonon sepse ka një që është të guida studentore.com, po... Po, po ju bëjnë konkurencë, Paula, më sa duket. Kjo këtu, që thot kryo udhëtimin tëndë, ta ngri pak dritën, që të shihet edhe në kamerë. Nga këtu studentët do mund të kenë dhe hapësirën e tyre për edhe për t'u ankuar. Por në vazhdim. Por të bëjë çdo komenti dhe qëndrimi që ata do kenë nevojë. Cili është interesi? Pra do merren nga drejtoria e rinis, do merren parasysh gjitha ato pika, do ketë takime me student, pra cila është arsye pse po krijohet ky lloj blogu? Do ketë takime me student të vazhdueshme për të gjitha komentet, ankesat apo qëndrimet që ata kanë në lidhje me aktivitetin e tyre të jetës së tyre studentore. E kuptoj, po shkoj tek Mirsevin e Tiran, karta studentet ka një informacion të përcaktuar. Jam kurioze se e tha dhe Flori, pse është edhe guidastudentore.com? Është tjetër gjë? Është tjetër gjë, është diçka e krijuar nga persona të tjerë, nuk ka lidhje. Nuk është e bashkisë. Jo. Okej, vetëm kjo .al, guidastudentore.al është vendi ku do të kenë mundësi studentët që të shohin përfitimet e kartës së studentit, por gjithashtu të kenë informacion edhe për evente të ndryshme që ndodhin brenda kryeqytetit. Ne eventet që do ndodhin në Tiranë, kështu që do kenë mundësi që jo vetëm të shohin cilat janë të listuara, por të kenë mundësi të aplikojnë për të qenë vullnetar ose pjesëmarrës pjesë organizative e eventit, pse jo. Kanë interes të rinj? Kanë shumë interes të rinj shumë. Sidomos ne kemi shumë vullnetar, janë shumë të rinj që kanë dëshirë të marrin pjesë në eventet e Tiranës si vullnetar, ka të rinj që marrin pjesë si pjesë organizative e eventeve të Tiranës, kemi shumë. Përveç aspekti vulletar, ka dhe do një pagesë të vogël që jepet studentëve që marrin pjesë, apo... Jo, jo, ata marrin pjesë në mënyrë vullnetare, po them, po jo thjesht si vullnetar, po ndoshta edhe si pjesë organizative, pa marrin pjesë në planin që ne bëjmë për eventin. Po internshipe, është menduar që të hapë dhe një hapësirë tek guide studentor, që të ketë internshipe për ata cilët duan të punojnë, ndoshta në biznese të ndryshme, në institucione të ndryshme, praktika pune për studentët. Ne kemi një listë shumë gjatë subjektesh, siç bëm eventin te piramida para pak ditësh. Ne kemi një listë shumë të gjatë subjektesh, pra biznesesh, ose organizatash, të cilët ofrojnë internshipet të ndryshme, apo rekrutimet të ndryshme për gjithë studentët që ka nevoj të punojnë diku, apo të bëjnë një internship diku, pra kanë shumë mundësi, mjafton të futen të faqja e webit, janë gjithat e listuara. Është sërish e një të faqja? Po, po, po. Në këto eventet të cilat janë, i pareqitën të këfaqja, janë me pages, apo janë pa pages? Jo, janë pa pages të gjithë. Janë pa pages, pra gjithë studentët mund të futen dhe të kenë aksesin e plot në këto evente. Mirë, propozimet tue ja i dha, faleminderit Megi, faleminderit Grisimela. Faleminderit. Ne ndërko, Paula besoj mbajti shënim, do shojmë se qëfar do të ndodhë në vazhdim. Herën tjetër, mundet na jepni një koment për sa i përket ushqimit të studentëve, se sigurisht dhe ajo është pjesë e kostos në përditshmëri, duke qënë se tashmë Tirana është bërë e shtrejnë. Duhet a themi që është bërë e shtrejnë, nuk është më një kryeqytet i cili është i lirë për studentin. Jetesa, shtëpit me qera, që i kemi diskutuar, po me një lojë mbështetje, besoj që edhe studentët dhe mund t'ja dalin. Faleminderit shumë që ishit me në.